E curia e procesit e integrimit e Europian të Shqipëris dhe veneve të tjera të Balkanit për do të diskutojt në i takim dy ditor në Bruxelles, nga datat 20 dhe 21 nëntor. Delegacioni shqiptar do të kryesojt nga deputeti socialista Ulant Bala, ndërko që opozita do të përfajsojt nga demokrati Edmond Spaho dhe deputeti i lësejis Petrit Vasilin. Delegacioni shqiptar do të diskutojë procesin e integrimit e Europian me eurodeputetet e Komisionit i Ashtëm të Parlamentit e Europian, që drejtojt nga Gjermani David Mekalister. Pak ditë më parë, zëvëndës presidenti e Komisionit Europian Federica Mogherini deklaroj se 2018 do të jetë një vit i rëndësishëm për vendosin e qeljes e negociatave për antarësimin e Shqipëris në bashkimin e Europian.